أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر عند رواه وزة تبانش مكت جامي واجدين ممسيمة دي پروسيكي مارم غليب رياض الصالحين تيمام نبوي رحمه الله تعالى تلين كتليبر كبرم ليذر آيتين كا قرآن في سنك ذا حديثة بيغامير صلى الله عليه وسلم متسلت يندرچن بسيم تاري تروغن رت الله سبحانه وتعالى نمسيمين كالوار في دوام حديثين كتر چين نيستر جاشت كو إمام النبي رحمه الله تعالى ثبت. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال: يا معاذ، هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. فقلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. متفق عليه. حديث كم معاذ بن جبيل رضي الله عنه ثت إيشا شجروس إبيغامير صلى الله عليه وسلم نن يقومار أمثى أم معاذ أدين ستسلي أشت أبليجيمي نيرز من داي اللهوت ذا أبليجيمي اللهو ندى نيرزا إثاش اللهو ذا يدلقوها لتي أدين مثا أبليجيمي تنيرز من داي اللهوت يان تعذرين أتر ذا تموسي بين شرك أتي قلت أبليجيمي اللهو ندى نيرز بأشت تموس أدنون أتر تنوكي بين شرك اللهو دول جلال إثاش أيدلقوها لاللهوت أتو ياب ميش دا نيرز به ثا مصو يب ميوجد ساعتا باستاي دنبلوهن اوسا مشتيتن كت حديث ذي لون بون تميرا كت حديث اترانسبتون امام بخاري وذي امام مسلم من الدير صحية اترى ذا في لوام تي برمينم ديسا بريمسيمي ذا بوروسيفة ديسا عارتم تك مسيليا چ بسيمتاري ستسي لينيلي اي ديتور اپو اي پا ديتور çdo herë kur të ballafaqohet me një meselë që nuk e din, duhet t'ja adreson Allahu Dhul Gjelal dijes e ti absolute. Në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët thonin Allahu dhe i dërguar i ti e din. Sepse ishte gjallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe meselet që i parashton të si pyetje e kishte përgjigjen nga Allahu Dhul Gjelal. Kurse sot, pas vdekes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na themi Allahu alem, Allahu edin, për mesele që nuk i di. Shikoni të dashur vëzër, këtë rast, Muadhi ibn Jabali, njëri për sahabëve të ditur, për të cilin ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, alemu nasi bil halali wal harami, Muadhi ibn Jabal. Muadhi ibn Jabali, mas mirë ti e njef halalin dhe haramin. Kur e ka parashtu këtë pyetje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë Allahu wa rasulu alam, Allahu dhe pejgamberi e din sallallahu alaihi wasallam. Të pes ty, o vëlla, o xhamatli, ti ku të vetë dikush në mesele, a ti kush je ti dhe kush është Muadhi? A thuti Allahu e din apo jep gjevap edhe nxiton me dhonë përgjigje? Fatkeqësia e umetit islam sot, jo vetëm këtu te na, po mbohet përgjithësi, është se i japin të drejt njerëzit me folë për fen, i japin njerëzit të drejt vetë vetës me folë për fen, edhe pse s'kanë të drejt me folë, edhe pse nuk e njohin fen. I ditën me qenë, edhe nëse nuk e din një mesele, duhesh me thonë nuk e di. E jo ti si xhamat, që zakonisht në gjuhën e fesë, njerëzit kategorizohen tre grupe: masa e gjerë, avami, gjahila. Gjahila në kuptimin e përgjithshëm,
Mund të adin një meselë ose dy, ama përgjësi janë ignorant në kuptimin e fesë. Shtresa e mesme i thuhet janë shumicë a xhallarëve, mutebi, pasues të argumentit. I mësojnë meselit, një ka një, një meselit, dy, tre, dikush i din 5, dikush i din 50, dikush i din 500, ama janë, dhe mon, përmi gjematin, po nër kategorin matnart, atë janë ulemat mujtehidun, ulemat që bëjnë ijtihad në meselit. Dhe të hoxhallart janë mes, ulemat janë nalt, gjemati është poshtë. Edhe ju që jeni të parishëm të në xhami, ju jeni gjemat. Edhe ashtë të cili për juve, le të ashtin vetë vetën krasim me Muadhi ibn Xhebelin. Muadhi ibn Xhebelin dhe të Allahu edin. E dikush për neve thot, këtë meselet i din. Ska meselet që nuk din. Bile, bile, ka njerës në vinë reni neve, o gjallarën e folk për gjematit. Pse kjo, me gjdo respekt për se cili nuk është qëllimi me e ullë vlerën e askujt, por me kuptu përgjësin e ilmit. E di kjo se një gjanë, me ardhë dikush i smunt, qëtu para neve, dikush për neve i smunt, dhe valla, dhe më kryet, dhe më barkim, dhe më kjo, dhe, edhe se si për neve, dhe valla, që këtë ilaq mëre. A zhiti, jo, valla, që këtë ilaq mëre. A jo, valla, që këtë ilaq mëre. Shka i themi na, shka i themi. Masë më në kërkan, shka të doktori. Shumë fjesë është kjo, shka të doktori, se na, ja fusim. Se përvoja që kina pas na me këtë smundje nuk është e njëta si kështë e jotja, shkot e doktori. A kur vërë punë e fes, jo valla, këtë kina drejt me folemën të fes. Këtë kina drejt me folemën të fes, kur ta mësojmë fen. Ama, në 426 hadithe i kina mësu për 9 vjetë. 426 hadithe, me vetë është paneshme të sa hadithe të iman men, mirë edhe mund është mi kalëzue, nuk besoj që del dikush 10 hadithe e mirënit. E pasë ti thu që valla hoxha në ka ranue, në ka thonë që ju i një gjahile. Se kështu që mati i merë shtëmë në meselit. Këtë zi del për gjamije, valla hoxha rëzit në ka vojë gjahile. Kur kush të thot për qefit, po të adish kuj ki venin, edhe të adish vlerën ilmit, edhe të kuptojsh shka dhe me thonë, me i thi gjëjtë, edhe me bu kilometra, edhe me udhëtue për me marë ilmin. Se nuk është kjo punë e vogël, është punë e madhe. Edhe andaj na vazhdimisht insistojmë se jo vllazi, o xhemat, mos lejoni mu ikë me gjithë të ilmin, se këto janë megjithë më të mira në këtë dynjë. Këto tjerat janë ku nisën. Kjo është baza. Se kjo ta shton dijen mbi Allahun, mbi fenë Allahut, të motivon mi shtua ibadetet edhe mi bëhet tamam si duhet. Se ka njerëz që i bëjnë ibadete shumë, ama të kushkojë te Allahu dhujera s'ka më i gjetë. Pse? Se ka më i thonë shumë thjesht. Ka e more këtë ibadet, valla e gjeta një fletë takvimi, që kujke. A mund është me dhonë gjevap, kështë mund është me dhonë gjevap. Fletë e takvimit nuk është Kur'an në sunet. Fletë takvimi. Andaj, kur të mësështi se feja meret nga Kur'ani dhe suneti, atë këtë qka e banë, edhe nëse është pak, e gjenë të Allahu dhul gjelarë. Normalisht nëse ka qenë e sinqertë, se janë dy kushte, ama dy kushtë në vëshonë punë, edhe sinqerta, ama si ka vojë si pas sunetit për nga meri sërë Allahu a.s. shkonë të Allahu dhul gjelarë, nuk i gjenë. Thotë, ja, rab, ku janë punë të mjetë moja që kanë bo, valla, si janë këtë pëse, se nuk i kumë pranua të vepa, se nuk janë si pas asaj që unë të këmësu tim i bo. E ku e mëson këtë, qka është sunet, qka është bidat, qka është vepër e mirë, qka është vepër e keqë, ku e mëson ata? Të shpija se një mëson. Në ndër nuk dvinë meselet. Me gjithit ilmit, në gjamia tona, në deset e hoxhallarëve. Shiko, qka thotë Khatib Bagdadi, jo për gjematin, për muftit, për ulemat, për hoxhallarët, thotë, u i dhe su i lel mufti, nëse e pyrë dikush muftin, anë hukmin në ziletin për një dispozit të një problemi që ka ndodhë, një qështë që ka ndodhë. Fe është këllarik, edhe nuk e kupton problemin mirë dhe nuk ka gjevap, nuk ka përgjigje adekuate me argumente për atë mesele, o huna ke menua
arifun bihi, a e din se muftia tjetër ose hoxha tjetër ose alimi tjetër e njeh mirë këtë meselë, lazimehu an yushhida sa'ila ilayhi wa yadullu alayhi. E ka detyrë dhe obligim pyesit më thon shko pyet e filan hoxhën se ai e din mirë këtë meselë. Hoxha, mufti. Nëse pyet për një meselë dhe nuk e din, e ka detyrë dhe obligim më thon shko te filan hoxha se ai e di këtë meselë më mirë se unë. E jo xhamati që domthon asnjë meselë s'mundet mirë me eftillua. Pas e që dhët, fa in lem jekun hunaka men njestefti gajrahu, lezime l'imsake anhu, wa terki l'gjavave fi ma la mjetë dhe ali. Dhët, e nëse s'ka hoqë ma të ditëshem se aj, edhe s'ka ku e qonë gjematin me vetë, du të me thonë, vada, unë e zdi me dhonë gjavave për këtë mesele. Ali, mëfti nëse është, hoqë, edhe s'din me dhonë gjevap, edhe s'ka kush është ma i dishim sa e thëtë valla, unë e se kam qartë këtë mesele, s'guzoj me dhonë fetfa, se nuk e kuptoj këtë mesele. Pse? Se thëtë Allahu dhe, la tekfu ma lej se leke bi ilm. Mos fol atë që nuk e din. Inë e sema, wal basara, wal fuade, kullu, ulajke kanë në mesula, sepse edhe dëgjimi, edhe shikimi, edhe zemra, këto kanë me dhonë llogari për atë që e marrin si dije dhe atë që e japin pastaj si përgjigje. Andaj Abdullah ibn Bishr çka thot? Ali radhiyallahu anhu e kanë pyet për një mesele, ka thonë nuk e di. Pastaj ka thonë, më thonë nuk e di për një mesele që nuk e di, është më e dashur për mua se midis këtij më apru një ibrik me ujë ftoft. Dhe më dhonë, sa të knaqë një ujë eftoft me dishkëtinë, të knaqë, të shkrinë. Dhe të me dashë për mua që më thonë, nuk e di për një mesdeqë, nuk e di se sa me pi ujë. Para me ndonë e guzimin tonë. Guzimin tonë. Që na do dhëtë i primë meselën për para. Thotë, Ukbe ibn Muslim, se Abdullah ibn Umeir radiallahu anhuma, kur pyeti për një gjë dhe nuk e di dhe thëke, la edri, nuk e di. Pas e thëke, e të ridune e në tegjë alu dhuhurën në lekum gjusurën fi gjëhennem, thët i thëke gjëmatit, apo doni, të në bëni neve o gjallarve, ulemave, ura mbi gjëhennem, që ju të ka përceni në tona, në të bim gjëhennem, anë e smujën e me folë një mesele që nuk e di, ama ti rogji i dushmi ditë, vëlla, as kush dë njësi din këtë meselet, as kush. Edhe, e dyta, nuk muj me dhonë gjevap si pas qefit tanë. Valla, në gjerë ma një fetfa muë se kështu më duhet, edhe kjo është një hile shumë e keqe, një pjeset madhe të gjematit. E zonë hologëm një qësh, ja hapin një qaj, ase një kafe, ose një drek, ose ja hep një hedije për para, e bon manovrim. Edhe në fund e zonë qësh, ose kam një pun, një hal, ha? Kështu, e tash, që ki korruptu hologëm për para, e ki dhonë një qaj, një kafe, një drek, një dhurat, një sen, e tash, edhe hoxha ka me ronë kurth, ka me umunu me të adhoni një gjevap që co së punë ty, ama është të mamë, aso është të mamë, pikpiti ma, nëse kjo është për meselen, për gjevatin pleç që i kanë respektu hoxha latë, se për trit, as kafa, as qaj si japin hoxhës, që që kësë s'ka korupcion, ma të emis puna është. Edhe kjo është meselen maja keqe, kur dëmonë hoxha të mundur me të dhonë gjevap që të përshtatë të ty se mënushe, i dhno është, e qënë hunën për pjetë. Valla hoxha më ka ranue. Andaj, kështu ka qenë qëndrimi i sahabëve në meselen e ilmit. Edhe andaj, Abdullah ibn Umeri, përëmdo Abdullah ibn Umeri, për ulemave të sahabëve. Si fmi, është dalu për i burave të me të sahabëve, ka ditë ma shumë se ata. Ama s'ka folë. Përëmdo, një ditë një rastin me shembulin e besimtarit që njënë një peme. E thotë, Ibn Umeri ishte në mezhlis, thot, kur kush nuk e dike cila është pejmë, më shkoj menja së është pejmë e hurmës. E i tha baba i vetë Umeri, thot, pëse së fole, tha, të konë bura të tine, s'kisha unë e guzim me fole. Andë kjo tërbija dhe Ibn Umeri si fmi, që din të shumë, i kupton të gjonat mirë, nuk fole këpse arro fmi është. I vjen reni, andaj talebës të ri, të lebës të ri, të pas hoxalar pleç,
nuk duhet me marr guximin me fol. Me thon, më vjen rreni, un jam i ri, tash un jam mledhi. Marr, mësoj. Ka tash kush fol. Do mësoj 1 vjet, 5 vjet, 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet. Se jam i vogël i ri, i kam 10 vjet, 15, edhe 20 vjet, 35, nuk bëhet shumë. Edhe mas 20 vjetëve, atër normalisht e hoxha që kam para meja, i ka pas 40, edhe 20 i bën 60, plakët, kadar kadar e nal aktivitetin, e pakson, do më dhonë, kontributin dhonjen, e tash i vjen rejni këtë rivit me folë. A ma si të 25 veqar me folë, pa e kur t'i boje 60 vjetë, e më shatë boje, i shkëhitët të folë, i këmu hargjitë, ka mu argjit, andë që këja për ebino mesi, ishte i vogël edhe din të tërbija rënë, kër e vreni me folë, për sëri, i thëjke do meselë, nuk e di, thëshë, që është bëti i vogël i gjidit, të ashtë i bo buri malë, s'pëj din, he, pas është ilmi me mosh, por ilmi është do më thonë, e din folë, se din s'folë, e din ka kush folë, folë kush është ma i vjetër se ti, a një pëse ti e din, u je për parësia atyme që janë ma të vjetër, ndije dhe, në përvë. Kjo është një mesele që du të mësëjmë edhe të bëjmë jetë kultur jetesis tonë, në më dhonë, në jetën tonë të mërëshme. Prej mësime dhe porosive që dalin, është se qëllimi i thirjes islame, qëllimi final, kryesor, është që njerëzit, këtë njerëzit në dynjo, që jetojnë sot në kohën tone, me në qenë njerëz që adhojnë Allahun Rabbul Aleminin. Andaj, unë edhe te këtu kena përgjithësi. Se zirë për neve? Sa na punojmë, sa na angazhojmë, sa na veprojmë, që njerëzit të njohin Allahun dhe të adhurojnë atë subhanahu wa ta'ala. Për shembull, te keni mallë të mirë, një mallë, i mirë, kvalitet, i përshtatshëm, i lirë, e gjipo, këtë nga thëmë, e filan duqon ishte një malë shumë i mirë, shumë i lirë, kush donë në shkojnë të bleje. Më njëre bëjmë reklamë, më njëre përhapëm si informatë. Shkujmë në për grupe, mundohemi të asharim njerëzve, pse? Së është gjë e mirë dhe lirë. Për dini Allahu Dhul Gjelal, duvon është, pa dyshim, gjë e ma e mirë që eksiston. Pa është të pytje, sa ti punon për të shërby këtë dinë? Sa ti ke arri që rrethin tanë të bëngusht, familjen, pas të rrethin tanë më të gjanë, ke arri që të bësh dashër Allahun Subhanahu wa Taala dhe ti bësh njerëz që praktikojnë porositë, udhëzimet dhe urnat e Allahut Dhul Gjelali wal Ikram. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith, shka i tha Muadhit që këtu u ndalë, tha, o Muad, tha, e të dri ma hakullahi alibat. E di, tha, qëli është borgj i njerëzve kërshëja Allah. Po, borgj. Rabbul Alemini në ka kriju, këtë mjët në e ka dhonë. Formë përsozë në ka kriju, men në ka dhonë, dhuti në ebë, jetëm në tokën Allah, në në qilën Allah, jetëm me mërësit Allah. Pa dëshim, i kemi borgj Rabbul Alemini. Qëka është borgjë ndaj ti? Ti bëjmë ibadet ati vetëm, subhanahu wa ta'ala. Dhe mos i bëjmë shirkë. Se të uhidi, monoteizmi, dhe gjithë imbojtën. Se ka njërës që adhurin Allahon. A më bashkë me te, adhurin edhe tjerë përveçti, subhanahu wa ta'ala. Wa minë në nasi, si është si dhëtë Allahu dhujëra në Kur'an, bëllëdhina amenu, e shëddu hubben lillah. Ka njërës që edhen Allahon dhujëra. Mirë po, i dhen edhe idhujt me ta. Kuse besimtartë e dojnë sinqerisht Allahun subhanahu wa ta'ala dhe atë e adhurojnë. Ande ka njërës që adhurojnë Allahun, po edhe dikën tjetër me Allahun. E besojnë Allahun, po edhe diçka tjetër bashkë me te, që është shirkë. Kuse besimtari, vetëm Allahun e adhurojnë dhe çdo lloj të idhujtarisë dhe shirkut ai e kundërshton dhe e mbron monoteizmin e tij, teorinë e tij në këtë formë. Dhe për atë që këtë dhëtë, këj islam që e kemi
elhamdulillah Zotit në mesin ton, dërtojnë me 5 shtyllat e veta, e para është shahadeti. Edhe duhet shpesh na edhe ta themi, po edhe të edhim kuptimin shahadetit. Si që isha e porosia e urt e djetarve, gjdo mbrome para se me fletë thuje shahadetin. Pse se nuk dihet, asgjo është mo pja ti gjumit. E kështu që bërëm shkon të Allahu me shahadet. E para dhe dyta, porosia tjetër, të gjithë ne që e themi shahadetin, është mirë shpesh të ndalemi dhe të meditojmë rreth kuptimit dhe do me thonë shahadetit. E dimi në realisht, që ka do me thonë fjala, është shahadu, en la ilaha illallah. Apo e themi, edhe nuk ja dim kuptimin, ose na ndoshta e dim përkthimin bukfal, po se dimi do me thonjën e madhe. Andaj, la ilaha illallah, do thot, askush, në gjithësi, nuk e meriton adhurimin. Askush nuk ka të drejt të adhurohet, përveç madhnisë e ti, subhanahu wa ta'ala. Këtë që ka adhurohen veç ti në e mohojmë, atë adhurim që bëhet atyre krijesave. E mohojmë, la ilaha, s'ka krijes, s'ka gjë që meriton adhurim. Këtë që adhurohen për krijesa që kriju Allah, nuk e meriton atë adhurim. Kush e meriton adhurimin, dhe kush ka të drejt të adhurohet, vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Allaj është definu monoteizmin këtë fjali, në atë formë, aq të thjesht, po aq kuptim dhanse, sa që nuk ka mundësi me ngel njeri, mas me kuptu monoteizmin islam, si duhet. E tash pëse ndodhin devijimet tek muslimanët, për shkak se ata, fatkesisht nuk e kanë kuptu shahadetin. Andaj mushrikt, arabt e Mekës, kur i thekë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kulu la ilaha illallah tuflihu, thuani la ilaha illallah të shpëtoni, ata e kuptoni shumë mirë, se kur thuash la ilaha illallah, s'ki drejt më madhuru idhull në qabe, s'ki drejt më madhuru idhull pi gurit, ose pi drunit, ose gjin, ose me laqe, s'ki drejt. Andaj thënë, e gjale aljetin ilahen wahida, inna hadha le shenë u gjabë, ky Muhamedi këtë që të zotë në përdo me nejë bënë një. Kë punë e që dishme, s'ka në më të da me perceptuë. A me kanë kuptu se këtë thysh la ilaha illallah, s'ka ma hapsir për me pas adhurim idhujve. E kanë kuptu mirë, më shek, edhe kanë refuzu. Sëtë muslimani dhe në vetës, edhe s'vujnë me kuptu se vetëm për Allahut kërkohë ndim. Vetëm Allahut i mbështetin mbështetja absolute, vetëm për Allahut therim kurban, vetëm Allahu djetetim lutjet tona, vetëm Allahu në adhurim, vetëm ati i bëjmë zotime, vetëm me atë betohemi, gjera që kanë të bëjmë me të uhidin, që shefti njerës shkojnë thejri kurbanat e voret, e tyrbet, shkojnë u luten voreve, tyrbeve, shkojnë bëjmë zotime të voret, e tyrbet, përndo, kërët e vetës musliman, edhe bënë veprime që e shembin, jo e dëmten e shembin, shahadetin e ti. Ata mushrikt, atje mushrikt duke qenë, e kanë kuptu se nëse themi la ilaha illallah, mos ka këtu hapsir, me adhuru diçka tjetër veç Allahu subhanahu wa ta'ala. A në kjo është pojenta dhe çështja kryesore që na duhet me e potencu vazhdimisht në jetën tonë dhe normalisht që ka qenë thirrja e gjithë pejgamberve që nga i pari dhe të i fundit, të cilët i kanë thirrë njerëzit në ani ibudullah u atë qëteni bu të agut, adhurën e vetëm Allahun dhe largohoni nga adhurim i gjdo gjeja që adhurohet veç Allahut që është të agut. Andaj, obligim dhe Allahut e kemi adhurimi ti. E obligim e Allahut dhe neve që nga gjenetit, a ka obligim Allahut dhe neve, Allahut s'ka, ku një farë obligim dhe neve. Mirë po, Allahut ja ka bu vetë vetë vetës obligim që se që njëri që e realizon të uhidin dhe e kundështon shirkun, mi adhon gjennetin. Se kemi bo na obligim, se s'kemi të drejt na mi bo obligim Allahu dhu gjela. Kush jemi na? Kreset e tia. A në kërë ndëgjen këtë fjarë se Allahu, obligimi Allahu dhe njerëzve, jo që njerëzja kanë bo obligim Allahu, shpëblimi me gjennet dhe shpëtimi nga gjennemi. Jo,
po Allahu vetë vetës ja ka bë obligim që çdo monoteist ta shtin në xhenet. Dhe çdo njeri që mbrohet nga shirku, ta mbrohet nga zjarmi i xhehenemit. Thot Imam Ibn Hibani rahimullahu taala, ibadatullah, adhurimi Allahut është çka? Iqrarun bil lisan, ta themi shahadetin me gojë. Wa tasdikun bil qalb, ta besojmë sinqerisht me zemër. Wal amelu bil jawarih, dhe të dëshmojmë me veprat tona. Shahadetin. Andaj kur tha, çka është obligimi i robërën dhe Allahu dhe Gjelal, e përmeni veprën. E përmeni veprën, dhe të adhurin Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe Allahu pastaj i shpëton ata nga zjarmi i xhehenemit. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që dalin nga kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është vlera e besimit dhe do të pozita e keqe e shirkut. Që besimi jep siguri dhe stabilitet njeriu në këtë botë, dhe normalisht që e shpëton ditën kur dalin para madhnisë së Tij subhanahu wa taala. Thet Allahu Jalal në surën En'am, kur flet për debatin e Ibrahimit alayhis salam me popullin e vet në lidhje me imanin dhe shirkun, pastaj thot: "Fa ayu al-fariqayn ahaqqu bil-amn?" Kush prej dy grupeve më shumë të emeriton sigurinë, stabilitetin? Monoteistët, besimtar, apo idhujtarët? I jep gjevap Allahu dhe kësaj dileme, thot: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun." Ata që i beson Allahu dhe Gjelal dhe këtë iman nuk e përzin me zulum, atyre u takon siguria dhe ata janë të udhëzuarit. E sahabët kër e lexuan këtë ajet, metën pak në pozitë keqe, tha: "Fa ayyuna la yadhlimu nafsahu." A ka kush për neve nuk i bën zullum vetë vetës? Se ishte imani ata që besojnë Allahun dhe këtë besim nuk e përzin me zullum. E tha, dhe më na që kemi në problem, se na iman kemi, ama dhe zullum bëjmë. U a korrigjoj këtë keq kuptim të sahabëve mbi këtë ajet dhe tha: "Iqra'u qawla al-'abdi salih." Lexone fjalën e robit të mirë që thot Allahu Kur'an: "Ya bunayya la tushrik billah. Inna shirka la dhulmun adhim." O Miriam, Lukmanja alayhis salam, o Miriam, mos i bash shirk Allahut, se shirku është zullumi më i madh. Atë kuptimi ai diçka kanë, ata që i besojnë Allahut dhe besimin e tyre nuk e përzihen me çka? Me shirk. Se zullumi këtë rast që nga shirku, ata kanë siguri dhe ata janë të udhëzuarit. Gjithashtu, ky besim është shkak i fitimit të xhenetit. Thot Allahu dhe Jalal: "Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula." Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, xhenetin Firdaus e kanë vend banim të tyre. Kurse shirku të pengon me të falë gjunat për Allahu të Rabbul Aleminit, thot Allahu dhe Jalal: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi o ja gëfiru ma dune dharik e limen njësha." Allahu nuk ja fal shirkun askujt dhe gjithë më katët përve shirkut i fal Allahu ati që dën aj. Dhe se shirku i asgjëson të gjitha vebat e mira që i kebo më harët, lejnë e shrekte, lejnë e hbaton në ameluke, o Muhammed, ti nësi i bën shirkë Allahut, këtë mundit të i asgjëson e më sflasin për njëzit tjerë që vinë më steje. Dhe se njeriu nuk mundet me fitu shpëmbimin nga Allahu dhe Gjelal, përveç se nëse shpëton nga shirku. Thet Allahu dhe Gjelal në surën Kef: "Fe men kan yerju liqa rabbihi fel jamel amelen saliha wala yushriku bi ibadeti rabbihi ahada." Kur shpeson takimin e Zotit vet, let bon veprat mira dhe let mos i bon shirk Allahut asgjë. Dhe se besimtarët janë ata që Allahu kujdeset dhe imron ata, dhalike bi anna Allaha waliyu alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Kjo për shkak se Allahu është mik dhe ndihmës i besimtarëve, dhe se jo besimtarët nuk kanë mik. Andaj këto argumente
edhe të tjera të tregojnë qartë vlerën e besimit në Allahu Dhul Gjelal dhe se shirku është gjë e shëmtuar dhe keqe dhe se shirku do të është kundërshtim i madhisë së Allahu Dhul Gjelal, është mohim i madhisë së tij, është nënçmim i madhështisë së tij, është agresion dhe pushtetit Allahu Dhul Gjelal i cili i ka dërguar pejgamberët dhe i ka zbritur librat që ta konfirmojnë, ta pohojnë dhe të thrasin në këtë tauhid, wa ma arsalna min qablike min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Çdo pejgamber që kemi dërguar para teje i kemi shpall atij se vetëm unë madhëria e tij Allahu Dhul Gjelal meriton adhurim dhe askush tjetër përveç ti. Andaj jo rastisht do titulli kryesor në besimin islam ka të bën me fjallën e tauhidit, kelimet tauhid, la ilaha illallah, që quhet kelimet ul ikhlas, fjallë e sinqet, fjallë la ilaha illallah, ose kelimet ul takwa, fjallë e devashmëris, fjallë la ilaha illallah, është fjallë e cila nënkupton të gjithë porosit dhe uvzimet Allahu Dhul Gjelal, të cilit i nënshrohen të gjitha krijesat dhe do të i nënshrohen zemët e besimtarve, vendimeve të tija, pushtetit të ti, është fjalë për të cilin Allahu të i qitë edhe tokën dhe të gjitha krijesat i bëri që në mënyrët natyrshme të njohin kuptimin e kësaj fjale, në basë të kësaj fjale është gritë kjo fe, është bo kjo kible, edhe është obligimi të gjitha krijesave që të njohin Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe porosia dhe mesajë i fundit, rëndësia e vepës të mirë me shpresë të madhe dhe rahmetin Allahu Dhul Gjelal. Andaj në fund, kur e mori Muavi ibn Xhebeli këtë porosi, tha ata për hapi, tha jo se dembelohen njerëzit. Shteten këtë hadith edhe i lonë punët e mira. Porosia çka është, bën vepa të mira, pastaj shpreso rahmetin Allahut. Ama tu nejtë kokër shpine, pa bo asë një vepër e unë e shpreso rahmetin Allahut, është gabim. Po, i bën punët e mira, pastaj i shpreson rahmetin Allahut, të Allahu Dhul Gjelal, waqimi salate tarafi an-nahari wa zulafa min al-layl, fal namazin fillim edhe në fund ditës dhe natën, innal hasanati yudhibna sayyiat, se punët e mira i azgjesin punët e këqija, dhalika dhikra lidh-dhakirin, kjo është përkujtim për ata që marrin mësim. Gjithashtu thot illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatin hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Se pendimi lidhet me vepra të mira, nëse të kalon me ke bën mëkate, pendohesh, i bën vepra të mira, Allahu ta fal, përveç atij që pendohet, beson dhe bën vepra të mira, atyra Allahu ja zëvendëson të këqijat në vepra të mira, se Allahu është falas dhe është i mëshirshëm. Dhe se Allahu dhe e lidh shpresën me vepra të mira, kur thot ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ejhum akrabu e jërgjune rahmetahu e khafun adhabe, ata që elusin Allahun, kërkojnë tek Allahun në dërmjetësim, kush është ma afer me vepat mira, e shpesojnë rahmetin e ti dhe frigohen nga dinimi ti, dhe më dhonë pasi që bëjnë vepra të mira. Për këtë janë, disa mësime dhe porosi që dalin nga këtë hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të regu se rahmeti Allahut është i madh, shpesa e besimtarit më qenë e madhe, dhe se tauhidi është esenca e islamit dhe se shirku e shem çdo gjë, andaj besoj Allahun si duhet dhe bën vepra të mira dhe shpreso rahmetin e tij dhe xhenetin e tij inshallah taala. Këtu e përfundojmë mësimin dhe porosin që dal nga ky hadith, duke lutur Allahut në ebirë të dobishme dhe vepra të mira, sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur se Allahu na ka bashkuar në këtë xhami për mësuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenetul firdaus. والله تعالى أعلم، وصلى الله على محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.